Ashtu si pritej të festojë në fakt Portokalli e 100, ashtu pritej të ndodhë sonte këtu edhe një dasëm. Por kjo dasëm ka një kuptim të veçantë, sepse mbi të gjitha i vë ka pak të gjitha grindjeve dhe mosmarrveshjeve, por edhe shënon fillimin e një historie të re miqësie, ndërmjet Gjinin dhe Ramadanit më në fund. Nuk një gjohë gjohë, o Selvije, nuk një gjohë gjohë, ha? Verë, luja të mroklat atë Apollantin qarajo, ha? Pa vemi në Apollonin me ha? Ha, bëshë që, ha? Hop, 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 hova, hop, hop, hova. Hova. Mirë, mirë, aty lene, Selvije, aty. He, me i kunot, kome në kom për ta djek, fare kom për ta djek. E, s'kom për djek ku notën, jo! Kom për djek, dasman kom për djek, ta morin vesh katunaret, që nuk kursera ma don kafsha fare, as i dek! Dene! Ku jeme, ku jeme? Herdi zëndri, herdi zëndri, herdi zëndri! Hova! Që, si qënë, si qënë, dhe dali! Qa ke, a vë që këshani, a pa, dhe atë! Se po të, a kem të bërtun, a kem të bërtun ti? Kam për të bërtun, ti pe kem për të bërtun, ho! A pra, po, a o të shpive, a o të shpive jote, se o kem muzika? Da, po më po të bëj, dasë më në kolovar, po hec këtu, hajtë, ja, po ja, hec! Pa i ra muzikës teme, nuk i quj dashim! E, mi së më sëmë të këti, o se vje, ho! O, ba, si e dokë, shu, shu! A qërët bëj që do bajomja se marushëm do të martosha, ma pa qërët bëj më. Këm të bërtu, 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 ha! Se ka bon puna ke për të martu ti. Dani! Ku je me kolovar, ku je, ha? Dani! Ha? Ku anusja! Ja, danusën, opa, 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 opa! O, se lam nome, lam nome. E di, se na fëlliqe, na fëlliqe. Lame më namur për dirë të darës. E prekë i gjorakin me dorët e atyre? Ja, me dorë, ja, me goj pak am prekë. Aha, pa ne për bo, opa, opa, të lamë, no, me në në tapë, gjino, bajë, pa hajtë, mo, jemë më mërta. Opa, opa, opa. Se lame më namur, ina për datë. Pa ku jemë, ku jemë, ho? Ku anusit, dhe, ku anusit, dhe. Shë, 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 nuk pa jo doroka, pa pejtë më se ka radhë puna, ka radhë. Pa Pa vetëm ti e me vetëm ti, pa si fillim, nusja ka shku me blet trongull, Gjino. Gjysja, am ka muaja që atë trongullin e jetë, Dani. Hajde, Gjino, hajde. Pa jo kësë loj trongullin si puna jote, mërë trongull që vetëm fytyr. Ha, u? Ha? Pa pse, keftera ka verin trongullisi. Pa sot që ke dasën, po i qik i qutë, ka të narë në gjilë. E më qutë, pra? Pa i qutë, i qutë. Mere të trangli, i qëtë lëkura, në bajo mjatorit, e ne i shkëllqe sorat të gjino. Me i dalë shterem dritë, me i dalë shterem dritë. Dorë me një, masa një, e kena qua në me e depilu. Hysja, që mi bore? E depiluare. Pa që du në usën dipile ure, që të thoneri. Pa qare thumër gjina jo, debile o që të mori tyre, djeta e punë, po... Me depilu me je qimet, Gjino. Asjel! A e me hajti asjel së bëtë, Silvija, së bëkdo sa mund. Nuk e du si nusja tjetë, që, nuk e du nusin si të jetë pasime. Nusin e du si të jetë me qime. Pa me qime, me ke për ta murë me qime, po ha. Pa nashti, Gjino, sot, venosa që nuk do të rasmo as kolovar, as bagjanok, sot ti do të bjërsoesh. Ke për të bo me bira? Po, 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 me bia, do të bëj me bia, qa bia me do të birsoj, mërë do të birsoj, do jesh quni te mërgjin. Quni jote. Po, quni te mi ma. Këm të bëj quni jote. Pa, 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 firma si e ku. Ka e, jem pi Tirone, kam bab Tirone, që këm ti thonë. Pa, ha, ma pra, ha. Këm të bërtu, këm të bërtu, këm të bërtu. Këm për të mërtu, këm për të mërtu, opa, opa. Arselam, no, me ba, mo, hec aty. Firmosi që këtu se lash dasë më përgjumës. Ka ta të firë, mos u si e shpit, vetëm Përse ma bëri që këte, baba? Babaj të bëri që këte se ti mori pronat nga emri jot në emrin tim. E mërgjin, mërgjin! Hame! Nuk ka zjo, vetëm martohem u, vetëm martohem, nuk i du, kam se dush. Po ku janë krushit me? Përse prap, bashpënarëm të okta, atë kire për qenë. Në qenë, që të okta, me qërpëti, galon e mërë tem të krushit, ku janë, pëse po qenë, po mënë? Tu mëra telefoni, tu mëra telefoni, tu mëra telefoni. Bërshon! Po, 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 po. A fërna, a të je, i një rullës, i në të alë, esti, esti, fëri, fëri, erdi, erdi. Fëllune?
Alo, alo, alo. A? A? O Gjino, e ke lonë frëngjisht këtë telefonit, i smurë vëzhjohën. O të fëllë froni, o të fëllë froni, për nuk i merë vështi. Pa për qësë për zotë murë vështi ju, ato se do vinë ato. Jentuar, jentuar. U janë më prapo vënonë. O e njës të rrugës, e një jentuar, a një gjë da u dhe të dani, një gjës jentuar, prikës pisë tërgjë, jentuar, vështi. Pa mi që do vinë, pa vinë me menë kokës. Vëllej, ato e njës më ardë, pa i kanë murë, as i kanë murë me vete, nuk i di që me thonë gjini. Pa mi me mëse buri, men sa me ridhu shkurin, do pa hecë, pa, froni, froni. Pa, frona! Hajde, frona, si ka të matu balazeri. Froni, froni! Këto për qefë të në mes, imaginoj me po luft. Për qërët bo me fronë. Ku je me fronë, ku je, ku je? Trashëgohet, trashëgohet dhajër, trashëgohet. O, Silvije! Meresin, meresin, mrena! O, Gjino! Mrena, ku jetë mo, Silvije, da? Trashëgohet, Gjino! Qërët bo me fronë? Me që trashëgohet të shte unë e dresin e për ditë. A, po, bo! Se ke maru pun t'je ke lonë me barë, po ha! Se shti, vdhaj dytë, oto arë, halil, grëp, hapësi! Uaj, halil, halili, halili! Uaj, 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 uaj! Halilo! Ku je, halilo, ku je? Ku je, ku je? Ka dalë, ka dalë! Ka dalë, halilo, ka dalë, që jenë ndasëm, ka dalë! Qëllo! Të këm plus këdine! Mërë se pas ka arru, mërë se pas ka arru! Qo kjo, më këqyn një në armër ti? Njëjo! Këka këqyn një në armër, Lilo, që? Këtan, jetë djekë për hajtë, s'ka problem! A ke prish për ndërti me palia, Lilo? Po! Me kaftine? Po! Po! Kom i bunker aty ke shpia, ke për të mathy? Po! Me kaftine? Po! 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 Balazer, o balazer, kam të martu balazer! E mytët zondrin mërë, e mytët mërë! A kam të martu, e s'kam të martu, kam të martu, kam të martu! Do mërët me në gjinsët! Shveni, shveni! E kërë! E, a ka qenë mi fugon të dy këto apë? A përsa e shive të takojë në këshu ju? Po, po, e kina pëmurë, e kina fëtë në punë në gullore, hëllinë, me se gujtë me këpëtinë, qëto? A, dhe, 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 oto arë, vlaj, tre, karadus dinamiti! U, kjo që ka këtë emrin! Kjo të shru pëjen! Mirë më më rrëfë gruja në ka një kaptina kësho, për ti ka pas në i tre tolle që i rrë kaptina kësho. Ky bo mu një koke me arushen për ni. Tra shëgohet, dhaj. Ti e për kretë. E di me katonar, e di. Ja ke pru barazet karafilin për darsëm? Jo, fitilin e për karafilin kam thonë. Po të rëmë qafë. E di, ti e ndeshëm. Ti e ndeshëm. Këm arën. E këm vore kërë kërë qafë. E di jo. Po të rëmë qafë. Ej, si përno kjo me! Gjallat, gjallat, gjallat! Si përno kjo me, qërë o kjo me? Lise, është ashtu, o levatrice, e ka pru me la ropa. Oj, vlaj, ti për ne me qoja, ne me gjinë me ku talim këtë. Shite, dani, ato asë dhaj katër, dani, dhaj katër. Kush është, a i modhi fa? A i modhi, uksja kalli, uksja kalli, dhaj katër, të pru pajem për barazeri. Gjino! Qoj që ke shpia? Si e u, kjo e ka dorën si oktapon dhe dyrën. Vejrë ta masu njërë matë i rëtu. Ue, qërë dore, prit, prit! Trashën gojë, vaj, këta, këta, së rastive dore, o, uke, uke! Qare thot me Gjino? Adjo. Adjo.
Thot që kam pru i gjot mi për dashi me të shgoj shifti. O, a të shofi mi. A dhe uk, të ka pruk, të pru vlazit, pa, ka dalë, lirë mu, qico, qico. Vjeri bërë azer se kina për të boj, dashi të mozi. Vjeri këto, angsto, angsto. Hajt. Vjeri pja doni, vjeri pja doni. Se s'ma ke prezentu këtë vlajnë e vogën me të qino. Jo e drej, se vlajnë vogën e ka emrin dashi, kjo vishi, vishi. A, mësës për ju dalosha dhët mo. Miau, miau. Rafsha ti ukel, qa miau, miau, kjo po mume, miau, miau, po si moci duke. Hajtë li, hajtë shte. Ame të shte, me qik të fusim. Esa majmë ka, hec. Espa. O, Gjiro. Njili, dani. Si njili me. Nuk po daloj do të kusho vëndri. Një mëj... Një mëj vëndri. Ajme ti o, qira, po hajtë me të rinë që njili. Një mëj vëndri. Hec, hec, hec. Hush, hush, hush. Paska fryka, lini, paska fryka. E që marësime, që marësime. Dani, që zoni, Dani. Ome. O, nusë janë. Pa prejtë me me se biu. Nusë, nusë, nusë. Kina për të bërë nusë, kina për të bërë nusë. Biri si ka ti tigli toni e si takë nojë që më kredin. E një tërmetin jua? Tërmetin jua? Se tërmeti, se tërmeti? Pra tërmet me gjino. Ishim duke të e njeri, ishim duke të e njeri. Ty, ty. Do be staf kurma, do be je. Të shpia kini për të kërcu tek e tek se ma u dhëm tok, valaj. Se biju nusë. Dhe në kohë nusë, ja dëni. Komandante, shabën me mirë! Rrës shabën, rrës shabën! Si se shtove shabën e gjiro? O, në ka bo dajsh me shabën! I që duvaku nusës në shtë! Preti, nusë, bajome, na, na, ka, ka, ka! Masha, lasha e bukur si o mo! Gjërban e gjiro! Ama jena fisi bukur, a? Që që e mure se mgjidin dherë! Shaba në ka prinu tu pëshive dheve! Kujtë? Në përshku mi bo pëshive tërshiv, tërshiv! Qa kërë lafme? Në tërshire, atje! Qa kërëme? Kënë përshku me Anna Treve! Në Turqia! Po! Anna! Atje ka qmimet ma të lira ajo, Dani, para ne! Ama mirë, pa gjithë ma kom për të vetën, gjithë si e puthë në buzë, të katë ma ja! Ta dërgoju, pa e se je, zemëtare, pa e... Arriti ka të gjina! Aj, trashe gojë, trashe gojë! Aj, trashe gojë! Ajde, mërë qenë gojë! Ure më donë! Ure më donë! Hobe! Selvija! Ha? A ka motra tjera për ne? Se? Pa morëm donë ka një! Ja me të fotokopjën Silvije, në në tjo rjap juve, që me qërën pëllë të zyrë martesore? Shuvijë, shuvijë! A me nështë i dijen, ka i mdrejën! Ha,